sezoni turistik në këtë vit ka filluar si gjithë vitet e tjera. Mund themi që jemi pak më pak se sa pritshmëritë e duhura nga antarët e shoqatës, të cilët kanë pas prenotime, kanë pas disa anullime prenotimesh për shkak të problematikave që ka pas situata politike në Shqipëri. Por mendoj që si sezon turistik është i kënaqshëm. Në qytetin e Durrësit ka prenotime, ka turistë të huaj të cilët vinë në forma të ndryshme, me kroqera individuale të organizuar me agjenci turistike. Klima turistike në Durrës është mirë, të gjithë operatorët turistik janë të kompletuar me të gjithë standardet që kërkon shërbimi turistik. Kjo do të thotë që ne si operator turistik apo si biznes bëjmë një apel klasës politike që normalisht duhet patjetër që të kthejnë vëmendjen nga biznesi, sepse biznesi është shumë i ndjeshëm, sidomos industria e turizmit që zën një peshë shumë të madhe në qytetin e Durrësit, por edhe në Shqipëri. Kështu që mendoj që të një bashkëpunim të mirë midis industrisë turizmit dhe qeverisë do të arrijmë që të krijojmë një klimë turistike sa më të mirë, sa më të qetë për të rritë normalisht ekonominë në vendin tonë. Muaji gusht është ai që ka më shumë prenotime, sepse edhe në muajin gusht shumica e njerëzve bëjnë pushime. Qëllimi jon është që të zgjasim sezonin turistik. Ne duam të fillojmë sezonin turistik në maj dhe ta mbarojmë në tetor. Ky është interesi i gjithëve, dhe pse jo edhe ndihmër, duke qenë se Shqipëri domethënë është punuar dhe është parë dhe edhe turizmi dimror, malor, kodrinor i aventurës, pse jo që edhe në dimër të krijohen, do të organizohen, do të thonë, aktivitete të ndryshme turistike, sepse Shqipëria është një vend ku t'i ofron të gjithë llojet e turizmit. Fluksi i njerëzve nuk është ai i duhuri, sepse operatorët turistik është bosi i edukatës, që në maj thujse janë gati të gjithë strukturat turistike, edhe deri në tetor janë të gjithë në gatishmëri. Arsyeja anullimeve është situata jo e qetë politike në Shqipëri dhe ne kemi kërku disa herë, domethënë disa vite, që zgjedhjet në Shqipëri të mos lehen në sezonin turistik. Se me të vërtetë zgjedhjet u lanë në 30 qershor, po ai 30 qershori është një korrik. Kështu që mendimi jonë ka qenë që zgjedhjet të bëhen në maj ose në tetor jashtë sezonit turistik. Dhe apeli im është që klasa politike duhet mendoj më shumë për biznesin, që biznesit të punoj i qetë, pavarësisht situatave apo problematikave që ka politika, që ato janë probleme që ndodhin.